Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ylli i showbizit shqiptar plagosi të dashurën dhe u vetvra. Reagimi i saj prek rjetin. Një ngjarje e rëndë ka tronditur opinionin publik në Prishtinë më datë 9 maj, ku dizajneri i njohur Festimi Sufi u gjeti pa jetë në banesën e tij në rrugën B. Dyshohet se ai i dha fund jetës në rrethana tragjike pak pasi kishte plagosur të dashurën e tij, Rina Malokun. Sipas raportimeve të para, Rina është jashtë rrezikut për jetën dhe ndodhet nën trajtim mjekësor. Ngjarja ka lënë pas një valë tronditeje dhe pikëllimi, sidomos në rrethet artistike, ku Festimi njihej si një nga emrat më të spikatur të modës në Kosovë. Pavarësisht dhimbjes dhe përmasave të tragjedisë, ajo që preku më shumë zemrat e publikut ishte reagimi i parë i Rinës, i bërë publik përmes një Insta story prekës. Ajo ndau një fotografi krah festimit dhe shkroi: "Preu i qetë jeta jem. Humbja jote e papritshme na ka lënë me dhimbje të papërshkrueshme. Të du dhe të kujtoj si njëri të mirë, të buzëqeshur si isha." Fjalë që bartin një dhimbje të thellë, ndonse ende mbështjellin me dashuri kujtimin e një njeriu që për te gjithçkaje ka qenë pjesë e saj.